ngjarja e pa precedent, e jashtëligjshme, që ndodhi dje, vuri me të vërtet në risk planin ton të vaksinimit masiv, që tashmë ka filluar dhe pritej ditën e djeshme ardhja e dërgesës së dytë prej 100.000 dozash të vaksinave. Por fal përpjekjeve madhore të kryeministrit dhe gjithë qeverisë, ne arritëm që vaksinat, 100.000 vaksinat pra të Sinovac, të vinin dhe të uleshin pra në Shqipëri, dhe ndërkohë që duhet kuptojmë që pikërisht nga kjo vonesë, plani ynë i vaksinimit tashmë u shty 48 orë, pasi duan gjitha procedurat që ne ishim përgatitur për të kryer ditën e djeshme, të spostohen pak në kohë. Por imagjinojeni se çfarë do kishte ndodhur nëse nuk do të ishim bërë këto përpjekje madhore, nëse nuk do kishim arritur të kishim këto vaksina në kohë, pasi dihet se çfarë lufte e madhe brylash bëhet për të siguruar vaksinën në rastet kur një shtet heziton apo nuk ka mundësi t'i marrë, nuk është gati, atëherë një vend tjetër që është pritje të vaksinës i merr. Prandaj ajo çfarë ka ndodhur është që ne kemi arritur që t'i sjellim vaksinat në një kohë të shpejtë, kemi arritur që t'i kemi pra sot dhe të vazhdojmë me planin ton të vaksinimit masiv, pa tjetër që do na duhet koha e nevojshme për të kryer të gjithë procedurat, qoftë ato të dokumentacionit, qoftë ato të magazinimit, të inventarizimit të tyre dhe pa tjetër edhe të shpërndarjes, për të vijuar pra në ditët e ardhshme me hapjen e fashës të grup moshës plus 65 dhe plus 60 vjeç dhe pa dyshim edhe me punojnësit e shërbimeve kritike. Kemi arritur që në vetëm në 2 javë, në datë 25 të vinin pra vaksinat të 192.000 vaksinat nga Sinovac dhe me njëherë pra pas 2 javësh të kemi dhe 100.000 vaksinat të tjera të cilat i shërbejnë pikërisht vaksinimit të popullatës sipas grup moshave dhe gjithashtu në përpjekje të jashtëzakonshme për të mundësuar që të kemi kryer 500.000 vaksinime deri në muajin maj dhe nuk do të ndalemi derisa qytetari i fundit të jetë vaksinuar për të mbritur në planin ton pra të vaksinimit popullatës brenda pranverës së ardhshme.